Qeveria dhe bashkitë e drejtuara nga PS duket se nuk kanë të ngopur. Tirana është mbuluar nga kullat, ndërkohë që jugun e kanë grabitur investitorët strategjik. Por PS nuk mjaftohet me kaq. Socialistët duan që të glabrojnë edhe parqet, por edhe zonat e mbrojtura. Në kuvend ka shkuar një ligj ogurzi, i cili synon që të lejojë ndërtimet në zonat e mbrojtura në të gjithë territorin. Me pak fjalë, kërkon që të lejohen hotele, resorte, restorante dhe gjithçka tjetër me parqet kombëtare dhe gjithë zonat e tjera të mbrojtura. Ligji është propozuar nga 12 deputet, të cilët kërkojnë të shbëjnë disa nene në ligjin aktual, i cili ndalon kategorikisht ndërtimet dhe aktivitetet në zonat e mbrojtura. Një nga nenet më skandaloze është neni 13. Në nenin 20 bëhen shtesat si më poshtë. Gërma C e pikës 3 ndryshon si më poshtë. Përdorimin e tokës dhe kryerjen e aktiviteteve që zbatojnë parimet e zhvillimit të qëndrueshëm me fokus zhvillimin ekonomik të zonës. Pas shkronjës V të pikës 3 shtohet shkronja E me përmbajtje lejimin në përputhje me parimin e efektivitetit dhe planit të menaxhimit të ndërhyrjeve të lejuara urbane apo industriale brenda zonës duke ruajtur karakterin e zonës sipas parashikimeve të këtij ligji. Skandaloze është edhe neni 9, ku thuhet: "Territoret që shpallen zona të mbrojtura mjedisore, përveç se kur parashikohet ndryshe në këtë ligj, kanë për qëllim të përmbushin objektivat e përgjithshëm si më poshtë, të vlerësojnë në përputhje me parimin e efektivitetit mundësinë për ndërhyrje brenda zonës, por pa u kufizuar në zona urbane, rekreacioni, infrastrukturë rrugore, hekurudha, infrastrukturë energjetike, përfshirin pjantet për prodhimin e energjisë ripërtëritshme, infrastrukturës së naftës dhe gazit." Propozuesit e ligjit justifikohen se këto ndryshime vijnë në momentet të një pjekurie intelektuale të shoqërisë dhe të vendosjes së rregullave të qarta dhe të përshtatshme për të siguruar që vendi ofron një paketë turistike të larmishme, por edhe të qëndrueshme dhe që komuniteteve lokale u ofrohet një mundësi e shkëlqyer zhvillimi. Madje sipas tyre, duke kafshuar parqet e zonat e mbrojtura, krijohen vende pune dhe zhvillohen zonat përkatëse. Nëse shohim me kujdes, qeveria ndërhyri në putrinte dhe ato u dha oligarkëve, po ashtu edhe në jug po tentohet të ndërhyet në zonat e mbrojtura në mënyrë që investitorët strategjik të bablokut të ndërtojnë hotele dhe resorte. Pikërisht ky ligj heq çdo pengesë dhe lejon që të glabërohet çdo centimetër tokë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.